Gratë në trashëgiminë kulturore është tema e diskutimit që bëri bashkë në Muzeun Historik Kombëtar studiueset Luljeta Dano, Elsa Ballauri, kostumografe Nedlira Sulaj dhe ministrin e kulturës Elva Margareti. Gjatë këtij takimi u diskutua për përfundimin e dosjes së xhubletës nga grupi i punës ku bën pjesë edhe koleksionisti e Dano dhe dorëzimin e saj si kryevepër e trashëgimisë shpirtërore të njerëzimit në UNESCO. Ngjarja e vitit është dosja që po përgatitet dhe është duke mbaruar në një forë korn për UNESCO, si një trashëgimi në rrezik. Është vërtet një gjë e magjishme, të cilën për fat keq ne nuk e kemi nxjerr ashtu siç duhet deri më sot. Domethënë, të paktën nuk kemi angazhuar dhe nuk kemi aktivizuar biseda, debate, grupe të vogla, përçimit e të vegjlit, unë shikoj çfarë bën Luljeta apo dikush tjetër, po me kaq mbetet. Kështu që kjo ka nevojë për një vështrim shumë më të madh. Ndërkohë që deri më tani pjesë e dosjes për xhubletën 4000 vjeçare do të jenë dëshmitë, letrat e aprovimit dhe miratimit ka prodhuesit e saj, apo edhe të atyre që e trashëgojnë, nuk mungon as projekti për rivitalizimin e saj. Megjithatë, kostumografja Edlira Sulaj bën apel grupit të punës që të punohet më shumë përpara se kjo dosje të dorëzohet si dukuri në rrezik. Të flas për xhubletën kam frikë. Dhe është aq e bukur sa është shumë vështirë të hysh në të, ti vesh dorë asaj dhe të lexosh çdo gjë që ajo ka brenda. Vërtet ne mund të nxitojmë për të qenë në UNESCO në dosjen e xhubletës, por unë them më mirë të vonojmë dhe të bëjmë diçka siç duhet. Ndërsa ministrja Elva Margareti pohon se kjo është e vetmja mënyrë që kjo dukuri të shpëtohet pa qenë vonë. Kemi bërë mjaftueshëm me këtë dosje, ndoshta jo, por ashtu siç tha Luljeta, e patjetër e kemi vendosur në një dosje në rrezik, është një fenomen në rrezik. Në momentin që jemi të vetëdijshëm për këtë stad në cilin ndodhet, mendoj që do të humbisnim shumë më tepër nëse këtë hap nuk do ta ndërmerrnim tani dhe nëse do të prisnim vitin tjetër dhe ndoshta nga rrezik do të kthehej në një fenomen të humbur. Grupi i punës do të dorëzojë dosjen për në UNESCO në Ministrinë e Kulturës pas datës 22 mars të këtij viti, ndërsa përgjigjja do të jetë në muajin shtator.